emocionet e tua personale. Në momentin që luanit një ndeshje e fitonit, kalonit fazën, ecnit, vionin dhe sot jeni në një grup elitar. E dua emocionin personale, jo të kapitenes, thjesht të kapitenes edhe të vajzës që është në një ekip i cili e gëzon këtë sukses bashkarisht. Natyrisht emocionet janë shumë të mëdha sepse ky kualifikim që ne kemi bërë është një ëndër që e nderonim gati 10 vite. Kemi 10 vite punë që punonim për këtë rrugë që kemi marrë. Natyrisht emocionet janë të mëdha. Bukur. Ndërkohë, ashtu siç Esmeralda më tregoi emocionet e veta, dëshiroj që të dëgjoj nga të gjitha ju diçka, një emocion të atij momenti që me siguri në kujtesën tuaj do të mbetet i paharuar. Megi, në fakt me Megin dhe me Esin kemi qenë në një program të dedikuar në sezonin e dytë të E Ardhmja është Vajzë dhe në fakt e veçanta më e madhe për këto dy vajza, për Esin dhe Megin, është që janë për herë të dytë, gjë që nuk ndodh me asnjë vajzë në program. Megi, atë ditë ne e thamë ëndrrën dhe i thamë përpjekjet që po bëjmë. Sot jemi me një ëndër të realizuar, me piksynime të qarta dhe me përgjegjësinë që këtë publik që ju do kaq shumë, se s'beson më të çunat, tash i ka filluar te ju. Në fakt është emocion. Emocion sepse shumë vite punë edhe unë jam nga një qytet tjetër, nuk jam në fakt nga Shkodra, por jam bërë si një shkodrane. Edhe e ndjej veten krenare që kam qenë pjesë e këtij qyteti dhe kam vesh këtë fanell. Kush e mendonte që pas 12 vitesh unë do isha në këto nivele? Është e jashtëzakonshme, është emocionuese, kur mendoja që në fillim thonin shoqet e klasës që ti s'ke për të mujtë as me lutë futbol, jo që unë t'isha në këto nivele. Kështu që është emocion, është krenari, jo vetëm për mu, po për gjitha shoqet e ekipit, për familjet tona, sepse ndihen shumë krenar, kanë investuar shumë te ne, sepse na kanë mbështet shumë kohë larg këtyre, shoqur zotit që ekziston Skype dhe po i shohim. Edhe është e vështirë të rish larg familjes, por mendoj që ja ka vlerë, çdo sakrificë ja ka vlerë. Është emocionuese sepse jo rrallëherë të bën që të lush me këtë ekipe, sepse po luajmë me elitën e futbollit evropian, siç janë Chelsea, Paris Saint-Germain dhe Real Madrid. Edhe s'besoj se do i bjerë radha në vajzë që të luajnë në këto nivele. Në këto nivele.